depoziton parat në bank, 17 vjet më pas ishin avulluar. Një moshuar pretendon se depozita bankare që ai kishte vënë në vitin 2000 në bankën e nivelit të dytë nuk ekzistonte. Policia sqaron se ngjarja e pazakontë ka ndodhur në Tiranë me një 75 vjeçar, i cili para 17 vitesh kishte mbyllur një shumë parash në llogarinë e tij bankare. I moshuari është befasuar kur shkoi të tërhiqte depozitën, kur në Sportel punonjësia i ka thënë se kursimet e tij nuk ekzistonin. Ai menjëherë ka bërë denoncim.